Sot grupi parlamentari Partisë Demokratike është përgjigjur pozitivisht pra edhe kërkesës së grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, cila në rand ditë kishte një debat i cili në fund do të kurorëzoj me votimin e një rezolute e cila i bënda thirje qeverisë Republikës Kosovës të dërhiqej apo të nxirret në mocioni i votbesimit ashtu si që kanë kërkuar në vazhdimësi. E kemi theksuar edhe në takime me drejtues të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, edhe me kryetarin e grupit parlamentar që Partia Demokratike e Kosovës do ta votojë këtë nismë pra të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Mirë po ajo që është më rëndësishme, për te i kësoj seance, për te i dështimeve dhe vazhdushme, ju e shihni gjendjen në cilën është kuvendi i Kosovës. E kemi një shumicë e cila tashmë nuk i ka as numrat për t'i kalu as ligjet që janë me shumicë të thjeshtë. Ju e pa të dhe dje që ishin një mori e projekt ligjet të cilat dështuan të kalojnë edhe pse duhej prezenca e 61 deputetve në sallë. Pro tashmë leqës bëhet laft që të kalojnë marrëveshjet ndërkombëtare pa opozitën, mirë po në anën tjetër nuk e ka as shumicën që t'i kalojnë projekt ligjet të cilat kërkohet me shumicë të thjeshtë. Dhe ne, si grup parlamentari Partisë Demokratike, ju bëjmë thirrje edhe njerë, gjitha subjekteve politike dhe në veçanti subjekteve politike parlamentare, që të reflektojnë mbi kërkesën e Partisë Demokratike të Kosovës, e që është hapja rrugë të zgjedhjeve të parakoshme për mes shprendarje se kuvendit. Duhet lexuar drejt edhe vetë levizja e Kryeministrit të Republikës së Kosovës. Fakti që i ka hapë mundësi shprendare së kuvendit Kosovës, pra e cila duhet ndodhë me 2/3 dhe nuk mund ndodhë pa votën e levizjes dhe dëndosi, kjo të regon që tashmë Kryeministri Kosovës po i hapë rrugë zgjedhjeve të reja dhe rrjedhimisht krijimit të një qeverie të re. Pra, kjo shumicë nuk du të udhëheqë qeverinë e Republikës Kosovës pas zgjedhjeve të ardhshme dhe rrjedhimisht Kosova du të ketë një kryeministër të ri dhe një qeveri të re. Pra, mendoj që është e pa drejt që kjo t'ju pamundsohet qytetarëve të Kosovës, ka shi egos që mund t'a kenë individ të caktuar mënyrën se si do të shkojmë. Më rëndësishme, se sa mënyra se si të shkojmë zgjedhje, është janë zgjedhjet në vetë vete dhe krijimin një qeveri të re. Ajo e nxjerr Kosovën nga sanksionet, ajo e nxjerr Kosovën nga gjendja e rënë ekonomike që para është tani, ajo e nxjerr Kosovën nga kolapsi në shumë sektor, prandaj mendoj që një qeveri e re është ajo është përgjigja më mirë që qytetarët e Kosovës mund t'i japin sfidave, ballafaçimeve, telasheve, kostos së jetesës në cilën ballafaçohen çdo ditë. Pra, puna këti kuvendi ka të degradu deri në atë pikë, sa që me zërë mund t'a mojmë një të dhe një 8 mujë, pra deri të zgjedhjet të rregullta. Mirë po, mirë është që të reflektojmë, t'a shprendojmë, t'i hapim rrugë zgjedhjeve të reja, qoftë me 30 që shumë, qoftë me 7 korrekt, ashtu si që kemi propozu si Partia Demokratike e Kosovës. Pra, fakti që kemi propozu shprendarin është pikrisht që mos tjetë përplasja mes partijive politike, tjetë një dakordim për caktimin e periudave kohore pastaj datën e cakton presidentja, dhe ajo që është rëndësishme është që mos shkojmë edhe 8 muaj me një kuvend të degraduar si që është këtani, si që po e sheni, pra me një qeveri e cila nuk po arrin me i përmbush nevojat të qytetarëve, sepse vetë se po i humbim edhe 8 muaj kohë. Kryeministri po hap rrugë me bo një hap mrapa, dhe rrjedhimisht me hap rrugë edhe krijimin një qeveri të re, kështu duhet lexuar drejt dhe mendoj që këto duhet të jenë edhe veprimet tona. Tashë dy javë ne jemi, domethënë, në një komunikim më intensiv, edhe para dy javëve ne kemi qenë në konsultim me partitë politike të cilat ju i përmendët, kryetari i Partisë Demokratike e udhëheq këtë agjendë, pra të këtyre takimeve, dhe do të vazhdojnë edhe ditën vjem deri kur të vim te ai momenti, siç e kemi thënë. Dita e ajt do të jetë dita e fundit për shpërndarjen e kuvendit, apo 30 maj. Pra nëse më deri me 30 maj, ne sa arrim një dakordim, pra për shpërndarjen e kuvendit, e hupi mundësin që qytetarët t'ju drejtohen kutive të votimit me datën 30 qershor, apo me 7 korrekt. Pra kjo është dita e fundit dhe ne nuk do t'i ndalim përpjekjen. Rezultatet e krejt këti procesi, se si do të shkoj, besoj që do t'ja u komunikoj ditet në vjem kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Nuk kemi hek dorë, jemi duke punuar, rezultate dhe t'ja komunikoj kryetari i Partisë Demokratike, zotë imi Emir Krasniqi. Ajo që është, qka jemi duke të ndëtu një me bo, është votimi me pas sukses. Sepse, me thonë drejtë, nuk jemi të interesun vishë për një show, ta soj dite ku do të përplasemi
me fjalime e me çështje të ndryshme, pra me qendrimet tona politike. Çetri vjet e gjys ne e kemi pas ballafaçimin me këtë qeveri dhe përtej showt mediatik që mund të prodhoj një seancë, përtej një cirku që mund të prodhoj një seancë, mendoj që më e rëndësishme është me i prodhu numrin e votave të mjaftueshme që janë 80 deputet. Prandaj ne e kemi edhe një gjuhë besoj jashtëzakonisht korrekte në raport të gjithë, me të gjithë. Dhe do të vazhdojmë të jemi ashtu, sepse interesi madhor, interesi nacional është Kosova ta ketë një qeveri të re që nxjerr nga këto sfida. Pra, ne nuk mund të flasim pa fundësi për këtë çështje. Tash janë afatet kohore që na determinojnë rrugtimin tonë. Cili është afati kohor? Është 30 maj. Para 30 maj, kryetari i Partisë Demokratike do t'ju nënftoj për mënyrën pra se si do të ecë, si do të ndërmbyllet ky proces. Me zgjedhje, përmes shpërndarjes apo me vazhdimin edhe 8 muaj të kësaj qeverie. Unë sot nuk mund të flas në emër të asnjë partie tjetër opozitare, përpos në emrin e Partisë Demokratike të Kosovës. Ne jemi duke punuar, duke u angazhuar dhe epilogin e kësaj çështje do t'ja jap kryetari i Partisë Demokratike, besoj 2-3-4 ditë në vjet. Asë që kosa nga kam bitë. Dëgjë, ne kemi bërë qartë edhe para takimin me kryeministrin, që zgjedhjet e para koshme kanë kuptim vetëm nëse mbohen në fatin e fundit, pra në fillimin e kësaj vere, që janë dy data, që është 30 qëshori dhe 7 korriku. Qka shkon për te i këtyre dy datave? Atëherë, Republika Kosovës duhet më shku në zgjedhje të regullta qyshe për takton edhe vetë kushtetuta. Pra në fund të muajt gusht, presidentja edhe me komandat kushtetus që t'i ftoj partit politike për konsultime për caktimin e datës e zgjedhjeve. Data zgjedhjeve duhet caktuar nga 21 janari deri në 21 shkurt. Pra që të e më periuda, atër qëfar kuptimi ka, shkojmë në zgjedhje në mes të torit, në fund të torit, kër realisht i kje dhe një muje gjysë qeverisje. Janë festat e fund vite, pasaj është fushata zgjedhore 30 ditore, pse më, qka ka kuptim? Pra kuptim ka nëse tani është momenti funit që 8 muj, këtu muj të verës, të shfrytëzojmë, ti konsolidojmë institucionet e reja, Kosova ta ketë një kryeminist të ri që do ta drejtojë më tutje Kosovën dhe nga shtatori të hymë në një agjendë zhvillimore. Pra nëse nuk ka sukses data që i kemi propozu, 30 qëshorë 7 korriku, atë normalisht që vendi duhet shkoj bo ta një tutje me qitë parlament të degraduar, pa një shumicë të duhun për kalimin edhe të ligjeve me shumicë të thjeshtë, duhet ta përfundoj mandatin e vetë, e që është vetëm në dëm të shtetarëve.